Në vjesht, kur fushat zbardhëllojnë nga pambuku, është kënaqësi të shohësh bukurinë që ka vjelje. Por sa punë kujdesu është dashur bujqerve që pambuku të rritet mire me boqet më dha. Ah, ja kjo qenë ka fara e pambukut. Fara, që këtej nis procesi gjatë që kërkon kultivimi i kësaj bime delikate. Që fara t'jete pastër dhe e paprekur nga smundjet, duhet të zgjidhet me kujdes. Të dhënat shkencore i nxjerrin specialist të Institutit të Kërkimeve Bujqësore. Fara është nëma e bimës. Varietetet e pambukut janë të shumta, por në vendin ton kultivohen më tepër 108 feja dhe 1298. Në të kaluarën pambuku mbillej vetëm në këto zona, gjithse në një sipërfaqe prej 290 hektarësh. Me 1957, sipërfaqja e mbjellë me pambuk arriti në 22.000 hektarë. Kujdesi i pushtetit, kushtet e favorshme të tokës dhe të klimës e kanë nxitur fshatarësin punojse që pambukun ta ketë nga prodhimet kryesore. Që në vjesht, fshatarët zgjedhin tokat më të mira për mbjelljen e pambukut. I pastrojnë ato nga banrat e këqija apo nga kalamishtet e Misrit, të cilat i djegin për të menjanuar rrezikun e sëmundjeve. Dhe me njëherë pas lëvrimeve të vjeshtës, dy ditë para plugimeve të para, toka plehrohet duke hedhur për çdo hektar 200 deri 300 kuintal plehr organik, 4 deri 5 kuintal superfosfat dhe 1 kuintal plehra potazike. Pas plehrimit, fillon plugimi i thellë me plug dhe paraplor. Krahas plugimit bëhet dhe pastrimi i kanaleve. Ky shërbim është i domosdoshëm për kullimin e ujrave dhe për prishjen e foleve të dëmtojnësve. Toka që do të mbillet me pambuk ka nevojë të madhe për vlagë. Prandaj edhe diskimi i saj për thyrjen e plisave shoqërohet me brana të rënda. Në prandverë, toka e pluguar thellë lesohet. Dhe nga shkurtje në fillim të marsit, asaj bëhet plugimi i dytë i shoqëruar me lesa e brana. Ja një detyre rëndësishme për bujkun, pregatitja e farës. Kjo punë kërkon kujdes të madh, sepse nga fara varet fati i mbjellive. Ajo zgjidhet e pastër dhe lihet disa ditë në diell. Fara hidhet në gropa me ujë të bëra apo stafat me qimento, ku përzjehet që të njomet mirë. Ky shërbim është i domosdoshëm për të shpejtuar fuqinë e saj mbirëse. Pas njomjes, për çdo përdorin 500 deri 800 gram granosan. Ndërsa për heqjen e pushit që gjatë mbjelljes fara të shkoqet më mirë, atë e fërkojnë me rërë. Dhe ja, koha e mbjelljeve erdhi. Për të siguruar rendimente më të larta dhe sa më shumë për mbuk e me cilësi të mirë, mbjellet e hershme bëhen jo më vonë se më 30 prill. Pambuku mund të mbjellet duke hedhur farën me dorë ose me makinë mbjellëse. Por mekanizimi i gjerë i bujqësis u ka dhenë fshatarve mundësi të amnoj mbjelljen më të shpejtuar dhe më të sigurt me antë makinave. Kështu fara hidhet më në regullë, bije në të njëjtën thellësi dhe mbin më lehtë. Mbjelljet bëhen në rreshtë të drejta dhe në fole katrore. Këto vjetet e fundit, mbjellje me fole katrore po përdoret në stil të gjerë. Kjo metode përparuar siguron jo vetëm mbjellje të shpejta, por edhe mbirje të shpejta, pasi në çdo fole ka 3-5 kokra fare. Ato kanë fuqi të ngrenë korin të formon toka dhe të dalin më shpejt në sipërfaqe.
Dhe kur bima rritet, prashitja bëhet nga të dy drejtimet. Ja korje e tokës. Ajo është shkaktuar nga shira që kanë rënë dhe pengon daljen e bimës. Prandaj ajo duhet prishur me njëherë që bima e mbirë të qlirohet. Korja prishit me të sfurtje krëhradore dhe më mire më shpet me shatat rotulus që thërmojnë si përfaqin e tokës pa prishur bimet që ndodhen në të. Tani pambuku kam birë dhe është koha kur duhet të bëhet rallimi. Bima i ka formuar dy gjethet e para të vërteta. Çdo vonesë në rallimin shkakton uljen e prodhimit. Pambukut veç rallimit i bëhen edhe 4 prashitje me intervale 10 deri 15 ditë njëra nga tjetra. Prashitja bëhet me shata dore dhe me kultivator. Përdorimi kësaj makine në prashitje ka leverdi të madhe. Ajo zëvendëson punën e nëse 130 punëtorëve. Me të tilla makina bëjmë prashitjet, njëkohësisht edhe plehrimin suplementar të bimëve. Kryerja e rallimit dhe e prashitjes janë një shërbim vendimtar për pambukun, sepse me anë të tyre sigurohet numri i bimëve për hektar në jo më pak se 100.000. Bima e pambukut është tepër delikate. Gjatë zhvillimit, ajo kërkon mbikëqyrjen e vazhdueshme të teknikut. Ato e sulmojnë shumë armiqe dëmtonjës. Fleta tregon se kjo bimë është prekur nga gomoza. Gomoza prek njësoj si fletët, ashtu dhe boqet e pambukut, i vyshk dhe i rëzon ato para kohë. Ky është krimbi i murmë, a i çfaqet që në kohën kur bima është e vogël dhe luftohet me egzaklorantë. Ndërsa ky është krimbi i kuq, një nga armiqt më të rrezikshëm të pambukut që shkatron fijet e tij në boqe. Luftimi i insekteve dëmtonjës largon rrezikun e përhapjes sëmundjeve dhe për të rinë bimët e prekura. Agronom nga të gjitha zonat ku kultivohet pambuku, erdhën në Institutin e Kërkimeve Bujqësore në Lushnje në konsultën shkencore. Ata shkëmbejnë eksperiencën për mënyrën e vaditjes me brazda. Pambuku gjatë gjithë zhvillimit ka nevojë për lagështi, sidomos në kohën e lulëzimit dhe të formimit boqeve. Ujit nga brazda kryesore kalon në brazdat vaditse të hapura në çdo dy rreshta pambuku. Për të mos gryer dheun, në vaditje përdoren sifonat, portat pritse dhe keramidet. Dhe ja eksperiencë e konsultës. Kooperativistët e Krutis Siprme po dhënë në zbatim mënyrën e vaditjes me keramidet.